herë me blogger, në është gazetare praktikisht, po dhe blogere. E apasionuar shumë pas fashionit dhe modës, dizajnit, ne kemi Xhilyra Lajmën këtu në studio, ka qenë dikur pjesë e paneleve tona, pa, që realizonim në program, ndërko që sot si blogere, moda vazhdojnë të mbetet një pasioni ju tjo? Absolutisht, dhe për një kohë shumë të gjatë, derisa të kem jetë, besoj që po është sigur kjo gjë. Faleminderit shumë, edhe kësaj herë vi si blogere, si kurse e the, edhe jemi gati, do me thonë, në sezonin më kulminativ për të përqafuar verën me të gjitha koloritet e veta, me ngjyrat edhe bardës... Dhe me materiale, sepse sot ne do të flasim për një material shumë të veçantë me Xhilyolën. Pa. Është në fakt një material i cili shumë praktik, që e duam shumë, edhe që duket se në verë ai dominon, praktikisht është nga më i preferuari, sepse është edhe higjenik shumë. Bëhet fjala për materialin e linos. Linon e gjejmë në modele nga më të ndryshmet, prerje nga më të ndryshmet. Xhilyola fillimisht ka përgatitur një material me sugjerimet e veta të kombinimeve të linos. Ne do të cilim insertin fillimisht të realizuar pra kombinimet nga Xhilyola, të kuruara nga Xhilyola, pra 5 mënyra se si të veshim linon, qoftë në pantallona, qoftë në kostume, qoftë në fustane. Do të çojmë insertin dhe më pas të gjitha sekretet e tjera të linos do t'na jap Xhilyola këtu në studio. E shoh. Linoja është e bukur, edhe kombinimet ishin shumë bukura që ti kishe realizuar. Faleminderit, po, e vërtetë. Ti vetë preferon linon? Jashtëzakonisht, dhe të themi që pjesë më të madhe të sezonit veror, unë marrë vetëm në valizhe dhe me pushime, por edhe në përditshmërinë time, pambukun dhe linon. Quajtur ndryshe, materiali i luksit. Pra, nuk kemi saktë dhe vërtet, po, dhe nga dermatologët, dhe nga stilistët, dhe nga ekspertët, sugjerojt jashtëzakonisht materiali lino. Është shumë i pastër, është shumë i shëndetshëm për lëkurën, dhe një kosi si kushtete për pak më para, është higjenik. Dhe kjo të kryon një loj rehatie, komoditeti, dhe për më tepër që përshtatesh, si për pjesën e para ditës, dhe të mbas ditës, jesh shumë komode dhe jesh shumë e bukur. Kombinohet me çfarë do lloj aksesori, kombinohet, përshtatet me çfarë do lloj balerine, atlete, ose qofte dhe kjo tak stileto, si do që të jetë. Unë sot kam ardhur me pambuk, dhe prap në ekran duket shumë bukur, tani që përshikoj vetëm po. Dhe sigurisht që në sezonin veror, vajzat rendin më shumë drejt asaj që është material cilësor, të themi, sepse sateni dhe këto të tjera konsiderohen më shumë për të mbajtur në kohën e mbrëmjes, kur dalin dhe këto lonjbare. Linoja është shumë rëndësishme po. Linoja është freskëta dhe ke më pak shanse të djersisësh, është? Kurse linoja përballon edhe djersitjen, pambuku sigurisht, po, pa tjetër, po, sigurisht, edhe sigurisht që linoja jo vetëm që ka materialin dhe cilësin shumë herë më të mirë, si kurse është dhe pambuku, por njëkohësisht vinë edhe në tonelata ngjyrash shumë të bukura, në këto afresket kolorite shumë të këndshme që të gjitha vajzat mund ta përqafojnë, qofshin këto brune apo bionde, u shkon jashtëzakonisht shumë. Përgjithsisht, tonelatat ngjyrat ose nuancat ose reflekset që të jep linoja ose pambuku janë të ndryshme. Dhe këto zgjidhen zakonisht nëse shkon në plazh ose do ta kombinosh me një çantë jeshile të madhe, sigurisht do veshësh një të bardhë. Mund të veshësh dhe si më thon, unikrom, një veshje një ngjyrshe. Nga hoka deri te këmbët. Pastaj kemi ngjyrat e rozës, që roza vjen me nuancat e veta, është kjo baby pink, pastaj është pasteli, pastaj është një rozë akoma dhe më e ndezur i fortë, e theksuar. Dhe prapë këto janë shumë të domosdoshme, se varet nga karakteri i çdo vajze që ka dëshirë të duket ose jo dominante, por ato që janë më tepër të thjeshta, dhe çfarë bën më të këndshme linon pambukun është që ndonjëherë luksi nuk ka nevojë për ngarkesa të tepërta. Të vishesh thjesht me një modesti të kuruar dhe elegante, duke është realisht kur je veshur mega luks. Deri para disa vitesh duke sikur linoja gjendej vetëm në këto ngjyrat e tokës, bezh, pana, ngjyrë qumshti.
kafe, shokolata, pak. Edhe duke si kur sa herë thoi lino, vetëm ajo pamje të vinte parasysh. Ndërkohë që duket se vitet e fundit, sezonet e verës në përgjithësi sidomos, linoja vjen me të gjitha nuancat e ngjyrave. E vërtet, duket sikur ka një vëmendje më të madhe, le të themi, sidomos gjatë sesionit në cilën jemi këtë vit pra. Po, por ka filluar që realisht vajzat i krijojnë një prioritet edhe shëndetit të lëkurës së tyre. Sikurse dimë që shumë mirë duhet kujdesemi për fytyrën, duhet japim dhe prioritet mënyrës se si vishemi dhe prezantohemi kudo ku ndodhemi dhe kudo ku mund të jemi. Në çfarë do lloj kohe dhe sigurisht që një shpëtim i rastit apo një dalje situatës e menjëhershme është një lino dhe një pambuk. Sa sateni se rrudhoset edhe zhubroset dhe nuk të jepat rëndësinë. Duket bukur i rrudhosur. Elegancë si duhet. Ku ka dhe një sekret tjetër të vetin që edhe e rrudhur duket shumë e bukur. Është e vërtet, po, sepse ka dhe lino të rrudhosura që janë enka së tilla, po, të rrudhoset. Ti e vesh të e kurosur dhe më një rrudhoset. Po, ama nuk shqetësohet askush. Do të tregoj një sekret të bukur se si duhet të hekurosur linoja, edhe pambuku njëkohësisht. Por para se të them këtë, dua të tregoj që me rëndësi është që vajzat të ndihen rehat në radh parë të punës dhe e dyta që të gjitha ngjyrat kanë ardhur për këtë sezon veror nga pasarelat e modës për të gjitha vajzat që kanë dëshirë të luajnë që nga ngjyra e bardhë dhe të gjitha nuancat deri tek portokallia e kuqja e ylberit, të themi. Dhe në këtë mënyrë, jo vetëm se është shmangur të totën, se themi, nuancat, ngjyrat e tokës, janë të pranueshme, janë ekzistente, qëndrojnë këtu me ne, vishen, por më e theksuara dhe më dominante që ka kryesuar është e bardha dhe nuk e luan topi. Do të thonë, kjo është ngjyra më e preferuar e të gjitha vajzave që duan të bëjnë një kontrast të lëkurës së çokoladës, ngjyrës së çokoladës që krijon në trup dhe veshjes së romantikës. Edhe në plazh e shohim jashtë masë lino, në qoftë edhe në variantin në fustaneve të plazhit, që vishen kimonot ose në format mishesh pak të gjata, le të themi që vishen gjithmonë sipër rrobave të banjos, por edhe më pas, mbas dite, e shoj linon gjithandej. Gjithandej, është vërtet dhe ajo që dua të tregoja një tjetër sekret është që linot janë shumë të domethënë shumë të rëndësishme, jo vetëm se si duhet të vishen dhe kombinohen, por me vëmendje dhe kujdes duhet të kemi mënyrën se si i hekurosim. Zakonisht ne përtojmë dhe me një nxitim të vrrullshëm marrim mekurin dhe ja kapusim sipër shpejt e shpejt për kalimthi, por nuk është kjo mënyra. Bluza përkthehet nga bronda, pra shpaloset kthehen mbrapsht të ndryshe dhe hekuroset në një gradacion që është jo në maksimumin e pambukut, por një gradacion më lehtë se pambuku. Më ulët, më të ulët, po, aty kur jo shumë i nxehtë, domethënë. Saktë, jo shumë i nxehtë, s'ka nevojë tepër dhe gradualisht duke hekurosur dhe duke sprocuar, sepse linoja e kërkon këtë sprocuar me ujë, me lagur pak. Po, e kërkon lagështirë mbi bluzë sepse kështu ti arrin që të shtendosësh gjithë zhubrosjet që krijojnë mbi lino dhe ti në momentin që kthen pastaj përs mbari bluzën, dukesh sikur ke veshur një mega luks luk pranveror që o ta bënte dikur çdo kush. Linoja ama të gjithë dinë që linoja rrudoset. Se në qoftë se jemi në një veshje tjetër, me një fustan tjetër, të një materiale tjetër, kur ndodh që ai rrudhoset më njëherë, sapo ti ulesh shumë ngrihesh, fillon edhe ndihesh në sikletë sa keq, duket sikur kam dalë pa kurrë nga shtëpia. Kurse me linon se ekzistojnë këto probleme. Nuk fare, jo, është din të gjithë që është lino dhe linoja është e mirë pranuar me shumë kënaqësi madje edhe vajzat e përshtatura nga gjitha vajzat dhe jo vetëm që aspekti estetik ka shumë të elegantë, shumë të bukur, të dukur bukur dhe ka edhe aspektin e shëndetit që duhet të jemi të vëmendshme në ose si ta përshtasim, ta kombinojmë dhe ti vim afër rrezeve të diellit ashtu siç duhet. Kujdes nga ngjyrat e ndatave të forta, se kuptohet ka dhe lino të zezë, dhe për këtë arsye unë nuk e toleroj linon e zezë në paraditë sepse është neza që rrezet e diellit athithin jashtëzakonisht, bluza athith rrezet e diellit maksimalisht dhe për këtë arsye pastaj filloi dhe krijohet një irritim në trup, skuqja apo bezdisje, themi, nga djersitja e tepër dhe për këtë arsye gjithmonë në verë sugjerohen edhe një herë nga stilistët, nga dermatologët dhe nga ekspertët e modës, linot në tonelatat e ngjyrave të bardha, të çelura. Po, dhe je gati pothuajse shumë rehat dhe freskët. E kupton se sa rehat mund të ndihesh në çdo vend kudo ku mund të shkosh. Duke pasur parasysh që edhe dyqanet janë plot me lino këtë sezon, është koha për të bërë blerje të tilla sepse ja vlen për t'i pasur në garderobën tuaj apo jo. Faleminderit shumë Xhilile, faleminderit shumë edhe për kombinimet interesante që na solle sot në studio, që ndodhin edhe nëpërmjet videos tënde. Do të shihemi sërish. Faleminderit edhe një herë, kemi mbritur në fund, kemi mbaruar. Ishte pjesa e tretë me Xhilile. Ju përshëndesim të dyja, faleminderit që na ndoqët të gjithëve. Shihemi nesër, kalofshi mirë. Faleminderit.